E njohur për pas tërtin dhe këthiltësin e liqenit të prespës, për pos parkut komotar, pritet që së shpejti në bashkim pustec të kryen investime mbi plazhet publike. Si pas krye bashkiakut Pali Kolevski, është një investim i madh i cili vihet në shërbim të turizmit. Si pas ti, përmes një grandi nga qeveria shqiptare, do të ndërtohen 4 plazhe publike. Një tjetër pike rëndësishme për këtë është dhe plani regulues i teritorit. Plazhet në bashkinë e pustecit janë plazhet natyrale. Natural ku nuk ka patur ndërhyrje fare nga institucionet, këtu përfshihet edhe bashkinë. Tash ne planifikojmë, siç u thash, me projektin e madh të fondit të zhvillimit, që është akoma projekt studimi, janë parashikuar ndërtimi i 4 plazheve publik në gjithë bashkinë e pustecit, plus ky që do jetë sistemin që është një masë më e shpejtë, që besoj se me grafikun e parashikuar nga fondi tetorit, fillimin e nëntor do kemi edhe përgjigjet e para që është fitues apo nuk është fitues. Bashkia e pustecës është me plan rregullues. I ka kaluar gjitha fazat, që nuk besoj se do jetë pengesë qoftë edhe për njerëzit që aplikojnë konform këtij plani dhe konform rregullores që përfshin ky plan. Kuptohet, ndihmoj, është një ndihmë e madhe, qoftë për banorët, qoftë edhe për institucionet e ndryshme të cilët kanë interes për të bërë diçka në bashkinë e pustecës. Kolevski shpreh se pritet vetëm aprovimi nga ana e qeverisë për të nisur zbatimin e projektit, pasi nga ana e bashkisë janë zgjetur zonat më të rëndësishme dhe pjesë territori të cilat i përkasin bashkisë në mënyrë që të mos ketë probleme me pronarët e tokave përreth. Plazhet publike do e kthejnë vëmendjen nga liçenasi, i cili këtë vit kishte një numër të lartë turistësh ditor, por me ndërtimin e plazheve publike, interesi për qëndrim jo vetëm në fundjavë do të jetë më i madh.